dhe gjithë popujt në fëmirin e tyre pasi ullën përëndit në tokë, i ngjitën në majat më të larta. Shqiptarët kanë shenjtëruar shumë maje malesh, por mbi të gjitha kanë shenjtëruar malin e Tomorit, për shkak të madhështisë dhe të pamundësisë për ta pushtuar. Në letërsi i pari që e ka paraqitur Tomorin si mal të shenjtë është Kristoforidi. Në tregimin Gjau i Malësorve, ai u thot grekërve që marrin pjesë në gjah, që kur t'i afrohen malit të qëndrojnë aty, sepse janë të huaj, dhe Tomori të huaj t'i shuplak. Këtu Tomori ka të njëjtin atribut si zanat, që gjithashtu janë mbrojtëse të lartësisë. Tomori shuplak, zanat shigjetojnë. I dyti që shenjtëroi në një vepër letrare Tomorin ishte Çajupi. Ai ia vuri veprës së tij emrin Baba Tomori, Tomori At. Ndërsa më pas, një klerik bektashi, autor veprash letrare dhe shkencore, Gjysh Ali Gjirokastra, nënshkruante me pseudonimin Baba Ali Tomori, dhe shumica veprave të tij kanë këtë emër. Madje kjo i ka ngatruar edhe studiuesit, të cilët disa vepra të tij ia japin Çajupit. Të gjitha majat e larta të hapësirës shqiptare kanë një ditë feste në vit, ashtu si shenjtorët. Kulti i lartësisë është i lashtë që nga koha antike. Homeri, perëndit greke, i përfituron në lartësi. Nga ajo kohë vjen edhe kulti i Baba Tomorit. Bektashizmi e ka prekur tokën shqiptare në shekullin e 13. Më parë nuk ishte kulte panteiste bektashiane, dhe jo vetëm në Shqipëri. Në folklor, kulti i Baba Tomorit është lidhur me legjendën se martiri i bektashizmit, Abazaliu, ka qëndruar mbi këtë mal, por kjo nuk provohet nga fakte historike. Jam i bindur që nuk ka të dhëna historike për të provuar se Abazaliu ka qenë në Shqipëri. Islami shfaqet në Shqipëri në fundin e shekullit 13, nuk ka islam më përpara. Në kohën që jetoi Abazaliu, bëhej lufta e Qerbelas dhe ishte shekulli i 7. Në atë kohë Tomori admirohej si kult pagan. Legjenda thon se 6 deri 7 shekuj të mëvonshëm, misionarët e parë të bektashizmit sollën mbi Tomori eshtrat e Abazaliut. Kjo ka ndodhur me të gjitha figurat e mëdha të mendimit e besimit. Ata kanë shumë vare, pjesa më e madhe e të cilëve janë vare të rreme për të fshehur të vërtetën dhe për të shmangur zhvarrimet. Haji babaj, në atë kohë, ma si edhe këtu, ka pruj i dorë dhe nga vari Abazaliut. Edhe ka thonë, ja këtu është Abazaliut e shumë. Dhe e shikë dhe për sëllëgjë. Tomori si faltore i ngjan një shtresë si përfaqësore që ka nën vete një shtresë tjetër më të vjetër. Prandaj shqiptarët i falen Baba Tomorit, pavarësisht se çfarë besimi kanë. Në vitin 1926, kur Ataturku pasi kishte themeluar Turqinë e Re Republikane, ndërmori reformat e tij demokratike. Njëra prej tyre që dëbimi i bektashinve nga Turqia, të cilët kishin një organizim sekret dhe të mbyllur. Me këtë rast u dëbua edhe kryegjyshi botëror i bektashinve Salih Njazi Dedej, i cili ishte me prejardhje shqiptare.
Ardhja e seris botërore të bektashinve në këtë vend i dha një rëndësi më të madhe kultit të Baba Tomorit, sepse bektashizmi ka një filozofi më moderne, të shprehur në kultin e natyrës, para së gjithash në kultin e lartësisë. Kulti Bektashia, Bazaliut, dhe kulti i Krishteri Shënmërisë së Fjetur përputhen në këtë datë. Por kulti i Baba Tomorit dhe përgjithsisht kulti i maleve lidhet edhe me një fakt tjetër. Jeta e shqiptarëve ka qenë shumë e lidhur me lartësinë, sepse kalendari i vjetër shqiptar kishte dy stin: dimrin dhe verën, shtëpinë dhe stanin, fushën dhe pjeshkën, verimin dhe dimrimin. Si rregull, në ditën e festës së çdo mali, bëhej edhe kthimi i pjeshkëtarëve dhe pjeshkëtarëve nga stanet në veri, dhe kështu pasi bëhej pelegrinazhi në mal, bashkërisht ktheheshin në jetën e përditshme. Por më parë bëhej kurbani i pjeshkës. Frimi nuk është një kult bektashi, pavarësisht se frimi në bektashizëm është evokimi i martirizimit të popullit në betejën e Qerbelas. Më 14 kusht, po të jesh në majën e malit të Tomorit, në të qenë e Kulmakut, të kryohet përshtypja një kasapane të vërtet. Në kujtim të Abazaliut, imitohet i njëjti martirizim, veç se në këtë fest, bëhet me kurban jo njerëzor. Fetë monoteiste janë ndërtuar mbi paganizmin. Ka patur mendimtar shqiptar të shekullit të 20, që pikërisht, duke njohur këtë realitet, kanë ndëruar që bektashizmin ta bëjnë një fe kombëtare shqiptare. Arsyetimi ishte ky: jam musliman, dhe kjo do të thotë se nuk jam grek. Jam bektashi, dhe kjo do të thotë se nuk jam turk. Kështu niste dhe identifikohej njeriu shqiptare dhe nga ana fetare. Por kjo ishte e pamundur dhe romantike. Po aq sa që e mundur edhe shpreha e Pashkovasës, që feja e shqiptarit është shqiptaria. Baba Tomori është hynizuar në besim, në vetdijen kombëtare, në historie, në letërsi. Ai është parë me frikë dhe me admirim. Dhe pikërisht, kjo i jep pushtet fetar, sepse katarsisi shpirtëror vjen nga e bukura e frikshme. Mali i Tomorit është dëshmitari më i vjetër i historisë së Shqipërisë. Ai del që nga autorët antik, gjeograf, kronikan, deri tek Evliya Çelebiu, dhe autor të tjerë të historisë osmane, dhe më pas edhe tek udh përshkruesit perëndimor, të cilët romantizmi, lektisja, egzotika lindore apo misioni i tyre i përveçëm i solli në këto anë. Ata janë përpjekur që me anë të kultit të Baba Tomorit të shpjegojnë shpirtin e ndërlikuar të shqiptarëve.